Salam aleikum, një ditë para se me hynë në Ramazan, kam fillu më falë. Pas po mund të më mësu krejt surët e ka fjallën përmenç. Atë shumë i lutëm Allahut thot pa u ndalë. A ma pranën Allahu ka mundësi me mësu ajo. Aleikum salam, rahmatullah, alhamdulillah që e keni s'mu falë. Punën më të mirë, njëtë tonë që ke bo mas shahadetit, mas imanit, e na alhamdulillah kem lind musliman, është kur besimtari ose besimtari janë nisë më falë. Dijen e një gjatë të rëndësishme. Nuk ka në botë sa në ma me vlerë se sa namaze. Mas besimit, se pa u konë musliman nuk vynë namaze. S'ka ma me vlerë. Andaj, ju la amanet kret akrabatë dhe dashurit tuaj, këshillani më falë. E ta kanë dika në rrugë, për artë parë, ose ku e diqka, i thu qëshja i mira një, i thuj për ta la amanet nisja falu. Nisja falu, së vallaj, namazë jam shtem. Këshillani njerëzit, edhe unë ty për të këshillaj, mos e lep kur për të madhin nga zep namazin. E për çështjen e sureve, veç mos u dërza. Këshillaj që me i lexu namaz ato. Me mësu ka daldale, bre. Unë e bdi person një, i cili inna a'tajna kel kauther, fasalli li rabbike wanhar, inna shaniyaka huwa al-abtar, e kam mësu për 3 vjetë. Para me nda, po nuk ka ik dorë, njeri i vjetër, qaban, shkante me gjatë e veta, unë ja pa ta shkruat sure, 3 vjetë e ka lezu, normal në ashta jo për dit me lezu, edhe ka mësu, edhe do tjera i ka dit, edhe ka shku të ishtu pastaj, truni, me letë Allahut, qilet ka daldale. E jo të është që mësë më dërzu. Nëse në mërana vitit e mësal, kullu Allahu ahad, mirë shumë, Zotë Gjeleshanuhu i interesan Allahut sinceritet ytë edhe mos me ik dorë. Për deri sa bandi gale, unë po të thamë ty me një farë formë po të garantoj me dije, jo se kush jam unë, jo se unë kam marrëveshje me Allahun, po me dijen tonë islame që ne ka mësu Zoti. Për deri sa njeri është i sinqert edhe ban gale, edhe nuk dorëzohet, vallahi Zoti kur s'ja u mundin, hiç mos tanin. E veç mos u dorëzo. Allahu ta pranoft namazin.